Abuzim, zoti Selmani, bashkim Selmani në bashkot në këtë bisedë, që do kemi mundësin edhe për në Naseri bashkë edhe ta shtjellojmë, se Naseri bëri, lëshoj disa pyetje, më sakt disa pyetje retorike të cilat më pas e shtjelloj edhe vetë sigurisht, sa i përket gjithë situatës. Së bashku me zotin bashkim Selmani do të diskutonin pak ngjarje nisur nga tabela e cila u diskutua shumë deri tek komuna e Qashkës ku sigurisht nuk është lejuar përdorimi i gjuhës shqipe. Nuk e di, ndoshet çfarë tha zoti Naser sa i përket atyre pyetjeve, thash një lloj loje politike që po përdoren këto element për të treguar që me ardhjen e pushtet të partisë tashmë gjërat do të ndryshojnë në favor të gjuhës shqipe dhe shqiptarëve aty, nëse jam korrekte në citimin tim. Do të bashkim si e keni vënë re këtë situatë? Por nëse merret përbashkë roli dhe pozita juridike e shqiptarëve në Maqedoninë e Veriut, është fakt se përplasime me dy tabore, është tabori i Maqedonas nacionalist i tërbuar, që nga pavarësia deri në ditët e sotme, dhe është tabori politik shqiptar, që janë tolerant të tërbuar, dhe asë e kanë idenë se si u dhiqet një komp autokton, rësirë se Maqedonia e Veriut është themeluar bisuazat të Shqipërisë lindore, rësirë se politika shqiptare nuk arriti që autoktoninë kombëtare ta hudh në aspektin kushtetues. Ne jemi i vetmi komp në historinë e botës dhe njerëzimit që me luftë i kemi humbur të drejtat autoktone dhe kolektive. Fatkeqësisht, bashkombasit tonë, që tre decenje ne jemi duke i pritur ata ta ndrojnë emrin, ti stabilizoj raportet me Bullgarinë, me Greqinë, dhe nga në tjetër, vijen e dobët, gjithmonë bëjnë sulme ndaj shqiptarve, dhe nga në tjetër, subjektet politike shqiptare nuk ka një identitet kombëtar, për asje se ata kur marrin vota, premtoj për çështjen kombëtare, ndërsa nga momenti që shkojnë Shkup, harrojnë interesin kombëtar. Kjo ishte edhe pyetja që doja t'ja kaloj edhe zotit Naser, ku po fliste edhe për çështjen e lojës politike të partive shqiptare në Maqedoninë e Veriut. Pse bëhet gjithë kjo fushatë e cila i afrohet identitetit kombëtar, sigurisht nacionalizmit e tjerë, dhe më pas harrohet gjithçka, në interes të kujt? Po kjo është e para është toleranca, nëse mundem të flas. Po. E para është toleranca dhe papjekuria politike, për arsye se është dëshmuar që shqiptarët në Maqedoninë e Veriut nuk kanë një strategji kombëtare, po thjesht kanë një interes, mund ta quajmë me ose pa dashje, sepse nuk kanë ata statusin juridik të fuqishëm.